edhe ta tjertë, e ka ngrit qaq, do më thonë, zhurma e male, si kur tjetë Serbia, ose komuniteti sërbë në përgjësi, i denuar me diçka atje në Kombet të Bashkuara, ose i përmendur. Por nuk është, si që dim, në këtë rezolutën, nuk po përmendet as Serbia, as komuniteti, as populli sërb, por përgjësia është individual. Bosnjake do të kenë një satisfakcion moral për ato që ka ndolë ndaj neve, ndaj komuniteti bosnjak në Bosnës. Nga ana tjetër, prej 95-s deri sot, edhe sot e kësaj dite, Serbia dhe sërb e bojnë përpjekje të mos të ketë, do më thonë, ato kultura për kujtë. 36